Këtu është horoskopi i Mërkur 15 tetor 2025. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni ketur në kanalin e horoskopi i Fationit. Dashi. Një ndjenjë dhemë dhe shëron në të njëjtën kohë, në një farë mënyre do të duhet të bësh një zgjedhje që ka të bëjë me punën dhe gjithashtu dashurinë. Rrezik i qëndrimit kontradiktor, kujdes që të mos e teproj sonte. Demi. Një rikonfirmim ka ardhur edhe nëse duhet të ndryshohen disa strategji ose të ndryshojnë referencat në punë. Në dashuri, kushtojini vëmendje marrëdhënieve me binjakët dhe shigjetarin, një ditë me reagime të mira. Binjakët. Mos i nënvlerësoni takimet dhe emocionet e reja. Sa herë kam thënë që ju jeni një person shumë kurioz, ju pëlqen supa e re dhe jo e nxehtë. Gaforja. Në dashuri dikush ka bërë disa zgjedhje të rëndësishme, në punë ndryshime drastike. Mund t'ju duhet të zgjidhni një çështje praktike, financiare ose mjedisore që është veçanërisht e rëndësishme për ju. Luani. Pesha e përgjegjësisë dhe e detyrës ndihet natyrshëm më shumë nga njerëzit që kanë detyrime specifike ose luajnë një rol të rëndësishëm në vendin e punës. Virgjeresha. Dikush mori kohë për të vendosur nëse do të vazhdonte apo jo një histori dashurie. Asnjëherë mos e humbni zakonin të kërkoni rreth punës. Peshorja. Ju i dhatë më shumë pesh punës se sa çështjeve emocionale dhe disa tensione u krijuan për paratë ose kontratat për t'u rinovuar. Merrni kohë nëse ka një takim për t'u konfirmuar ose duhet të përgjigjeni. Akrepi. Pak dëshirë për të bërë, tregohet nga fakti që këtë mëngjes nuk do të ndjeni një dëshirë të madhe për të bërë dhe mbi të gjitha për të shkuar në punë, dikush është kundër jush. Shigjetari. Një ditë e shqetësuar, gjërat që keni bërë prej disa kohësh nuk ju kënaqin më, ose ka probleme ekonomike ose ligjore që duhet t'i përballoni me kujdes. Britsjapi. Në kërkim të një emocioni të bukur dhe kjo ditë, ndër të tjera, mund të sjellë zgjidhje, veçanërisht për ata që kanë lindur në një qytet tjetër ose që u duhet të lëvizin për arsye pune apo studimi. Ujori. Mirëdita, është më mirë të rregulloni çështjet praktike. Ju duhet të heqni qafe disa barra të panevojshme, idetë tuaja janë të rëndësishme. Peshqit. Pritet një moment lodhjeje në punë, negociata të vështira por jo të pamundura. Në dashuri mund të hutoheni. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet. Shihemi nesër.